pas 48 orëve rreshje të dendura shiu që lanë pas pasoja dhe dëme të mëdha. Verilindja u përfshin nga debora. Prej mesnatës, i gjithë qarku i Kuksit u përfshin nga bora që arrin deri në 30 cm trashësi në zonat malore dhe 5 cm në qytet. Aktualisht, të gjitha akset rrugore që përshkojnë qarkun e Kuksit janë të qarkullueshme pas zinxhir. Por rreshjet e dëborës krijuan vështirësi momentale në disa rrugë, ku ndërhyen nga firmat kontraktore të mirëmbajtjes që normalizuan situatën. Në rrugën e Kombit, trashësia e dëborës arrin në 10 cm në zonën e tunelit të Kalimashit, ndërsa gjatë gjithë kohës kanë punuar 10 borpastruese për të mbajtur të hapur aksin nacional. Ndërkohë në të gjithë territorin e bashkisë të Kuksit, veprojnë 26 borpastruese në gatishmëri për çdo situatë në rrugë. Aktualisht në qarkun Kukës nuk raportohen probleme në drejtim të sigurisë së jetës së njerëzve, ndërsa raportohet mungesa energjisë elektrike në disa zona. Kështu, në Kukës janë pa energji elektrike njësitë administrative Malzi, Bushtric, Ujmisht, Grykçaj dhe Shishtavec. Situatë ngjashme edhe në njësitë administrative të bashkisë Tropoj, Margegaj, Tropoj e Vjetër, Lugaj dhe Legbibaj. Ndërkohë, rreshjet e dëborës po shkaktojnë vështirësi edhe në zonat malore të qarkut të Shkodrës. Aksi qafthore theth është i pakalueshëm, pasi trashësia e borës arrin në 30 cm dhe ka rëshqitje gurësh dhe dherash dhe dalje të përrejme në rrugë. Aksi Shkodër-Shal në malin e Shoshit ka 20 cm dëbor, i kalueshëm me vështirësi me zinxhir, vetëm për mjetet e larta. Në bashkin Malsi e Madhe, aksi Tamare-Vermosh i kalueshëm me zinxhir ka rreth 20 cm dëbor, ndërsa akset e tjera janë të kalueshme, por po punohet nga strukturat përkatëse për pastrimin e dherave dhe lehtësimin e situatës. Bashkia Vaju i Dejës, segmenti i murit Turkut Cukal rezulton i bllokuar, ka rreth 30 cm dëbor, ndërsa akset e tjera janë të kalueshme. Në bashkin Fusharës dhe Puk, aksi Qafmali Qafshllak i kalueshëm ka rreth 10 cm dëbor dhe në të po punojnë dy borpastruese. Në Iball janë dëmtuar 8 ura druri që lidhin fshatrat me qendrën e njësisë administrative.